Ja, kem të met pa fli, valla. Po shujti mos kallëzon që kena me met pa flina. Njëri do në Ademin ka dhonë burri vetë 30.000 euro, e ka bon planin qysh me zhduk. Tash del ai Naim nuk ka sheriat Kosovë, as ligjet e Enver Hoxhës s'ka. E ty midis Prishtinës duhet me t'vjerë bashkë me ata bashkëpunëtorë. Unë jam i pafajshëm, unë ju met pa gru, i kam dy fëmijë. Më qëtin gjina. Kërë ti, njëri do në Ademin ka dhonë burri vetë 30.000 euro, e ka bon planin qysh me zhduk. Tash del ai Naim Bërllog edhe këmë shkru një ditë. Nuk ka sheriat Kosovë, as ligjet e Enver Hoxhës s'ka. E ty midis Prishtinës duhet me t'vjerë bashkë me ata bashkëpunëtorë. O, fëmijën e kap, e run. Tani ka unë, atina i pas ka unë dhe me, hajde se një qik shkino. Po dhe në kohë sërbe, për shka me myt ata? Zoti e ka folë. Po këto plan programe janë sepse ligje nuk respektohen si duhet. Tash avokati e mësën, e kam mësu avokatin, unë jam i pafajshëm, unë ju met pa gru, i kam dy fëmijë, më qëtin gjina. Unë nuk e di çfarë di, ata më njëherë duhet me kapë e me lidh e me vjerën. Dhe që shtu bon të qijat, biznesmenin e më të në Ferizaj. Gruja ti ka deklaru se unë si një. Kur burri jam s'ka hongër buk pa e thirat ata punëtojnë, ja do me thirë për shemë Londin të thia Maliqin. Hade, s'ka hongër buk tha pa e thirë. A i ka bon planin, a me vllazdi me ko, e vrajtën e zhdukën biznesmen. Tash burg për jetëshëm. Tash unë e besoj, ka dal ka dal, me avokat, me dallavere, kanë me bon punën, edhe mja zbrit, jo burg për jetëshëm. Burg për jetëshëm mos e ndryshë mo. Po dhe avokatat. Avokatat, ma shumë të parë për i me haram, tha një më joha një herë të unë, tha më haram se avokati që ka pas ka për i me pu. Mu një avokat Zvicër më ka pason, formalisht, ti me my puna. Vesh me thu, unë në fshej burgit. Pa, është kjo në rregull, a? As Zvicër, as kudo, s'është, s'është në rregull. Avokati do të me mbrojt qatë që ju ka shkel drejta. Ta kom bo ty pa drejt, do të me timu. A ti ma ke bo më pa drejt, ty me qi drejt mu shtem, a unë e për drejti. E avokatat s'janë si duhet. Po sa Maliq, pak ma bet bënëm, tash po qomi, ti që të gasat në sa që unë e që s'fli në renat. Vëllai se di bre po thëshin këtu një herë, me bo me harru një punë, mo mos e haton se s'bon se e ke harru, na kena harru duket. Jo bre se se kena harru se sa e nesëm. E që ke posti mend bën me të flija, bën mu qumë janë nisë, unë pas na harru krejt. A po, a? Ja. Pasa Maliq, deri sa që kena bo laf, e tash pëqesmi renat halo. Ja, kem të met pa fli, valla. Po shujti mos kallëzon që kena me met pa flina. Po, ndë tha, pelon fli ketë, ja Allah thash pelon, një punë që, unë një punë që tani se i betisi se lon gjysë. Ja, si pi peshman. A e kum qitë flin mira ju?